Ditën e sotme në orën 11 në lagje numër 17 të qytetit të Durrësit, në afërsi të pallatit që njihet si i Kastratit, drejtori i drejtorisë së zbatimit të vendimeve pranë IKMT, Fatmir Meta, dhe drejtori i IMTV-s Durrës, Ardian Halili, bajtën një konferencë për shtyp, duke treguar mënyrën e shpërthimit të mureve të brendshme të kësaj ndërtese, me qëllim sqarimin e opinionit publik për shpërthimin e kontrolluar që do të kryhet ditën e diel. Gjithashtu duhet të informojmë opinionin publik për veprimet që do të kryen në vazhdimësi deri në demolimin e plot të këtij objekti. Teksa se jemi në fazën finale, kemi filluar me një eksperiment për kryqëzimin e mureve të brendshme. Ditën e diel do kryhet një shpërthim i brendshëm për dobësimin e konstruksionit të brendshëm, që të krijohet mundësia për rënies sa më të lehtë të objektit. Drejtori i drejtorisë së zbatimit të vendimeve në IKMT, Fatmir Meta, e ka cilësuar shumë të vështirë për të ekzekutuar shembjen e këtij pallati, duke sqaruar mënyrën se si do të procedohet me qëllim që të mos dëmtohen banesat përreth dhe të mos përbëj rrezik për jetën e qytetarëve. Ky objekt është objekt tepër i vështirë për të ekzekutuar, është objekt 13 kate, i cili përbëhet nga një kat bodrum dhe 12 kate ndëtim. Veçantia e këtij objekti është se duke filluar nga themelet dhe deri në katë 12, ky objekt përbëhet prej 14 muresh beton armë me dy zgara ekuri. Pra, kjo e përbën e vështirësin kryesore të shëmbjes të këtij objekti. Pra, gjithsej do të jenë 12 shpërthime, detonime, të ndara një e nga një. Sa kaq, banorët aty pranë janë të shqetësuar për shkak të afërsisë së pallatit dhe dëmit që ai mund të shkaktojë banesave të tyre. Ditën e diel, pritet të realizohet ky shpërthim i pjesshëm që do të finalizohet rreth 2 javë më pas. Për banesat që ndodhen në lindjen të këtij objekti, bashkia me çka kam ndjeni i ka futur këtë lista e shpronësimeve dhe ato objekte detyrimisht me gjithë të lartësi që ka objekti do të shëmben pa diskutim do të shëmben. Shpërthimi do të bëhet i pjesshëm do të bëhet ditën e diel, rreth orës 2-3 kur ta mendosin specialistët, varet nga koha atmosferike sepse dihet që lagështira, shkarkimet e rufeve janë me pasoja dhe shpërthimi përfundimtar mund të bëhet pas 2 javësh.